në studio. Vazhdojmë t'jemi mes shumë emocioneve edhe kujtimeve të Stefi Priftit, për cilat falenderoj, se është do guxim shumë të shkosh pas kaq vite edhe të flasësh për jetën, për familjen. Kisha kohë pa i kujtuar këto lloj atë periudhë, domethënë, të jetës time dhe në këtë mënyrë. Në farë mënyrë të falenderoj që... Sikur u çlirove. Sikur më çlirove, dhe si. Ti përmende motrën. Dhe në fakt, pjesa me madhe njerëzve, një Stefin dhe Endrin. Base shumë pak njerëz e din që keni dhe një motër. Duke sikur e keni mbajtur largë vëmëndjes. Flasë vëmëndjes e publikut, të? Vëmëndjes mediatike. Sikur nuk del shumë me ju, apo nuk shfaqet me ju. Pse kjo zgjedhje, nëse mund të them kështu? Po motra jonë ka një natyrë tjetër, nuk është showbizit, nuk është pjesë e showbizit fare, të në është mësuse. Është një vajzë shumë familjare, shumë përkushtuar me shtëpinë, me bashkëshortën e saj. Ka dy djemë, dy nipër të mirë të mrekullueshëm. Publiku nuk e nje. Ja që sot ajo, në këtë program e ka thyer heshtjen. Çfarë thua? Shiko pak në LED. Ajo ka dërguar një letër, që unë po ta lexoj, por ka patur një kërkesë të veçantë që letrën ta shoqërojmë edhe me një foto. Ta shpjegoj pse. Teksa kthehem pas në kohë, kujtoj netët që prisnin kthimin tuaj nga shkolla, kur me mamim qëndronim tek qoshja e shtëpisë e me agoni vëzhgonim të shfaqej ndonjë siluet në dritën e hënës dhe të llambave në shtyllë, që në krye të bulevardit sa më rikthesëm për të rrugica jonë. Ju njinim nga ecura dhe statura dhe thonim të dyja një zëri, erdhën. Atëherë hynim brenda dhe të çliruara përgatisnim darkën. E pra vllai i dashur, besoj se e ke kuptuar nga kush është shkruar kjo letër. Jam unë motra, Albana, që jeta më ka hedhur në mesin tuaj, jo vetëm prej moshës, por edhe për përballimin e sfidave që fati na ka sjellë në etapa të ndryshme të jetës. Deri tani po referohem në numrin shumës, për vetë faktin se ju të dy keni qënë dhe jeni të pandarë për mua, dhe jo vetëm. Por, Stefani ishe ti i pari, që hape rrugën e artit në familjen tonë, që ndërbreza e ka ushtruar dhe adhuruar këtë art në fushën të ndryshme. Ishe ti, udhërëfyesi artistiki Andreas apo Endritit, si të gjithë e njojnë. Ishe ti mbështetja e parë e mamit edhe e motrës. Ishe ti një artist i lindur, një artist në shpirt, në skenë dhe në jetë. Bashkëshort i denjë, baba i dhëmshur i Marias dhe Joanës, dhe sot gjysh i mrekullueshëm i Zajan. Është një emocion i jashtëzakonshëm që kam qenë dëshmitare e çdo sakrifice që ti ke pasur në jetë. Dhe e them me plot bindje që të qenit gjysh i ka dhënë një shkëlqim vezullues syve edhe jetës tënde. S'mund të ri pa përmendur se portreti yt sot më rishfaq imazhin e mamit, e cila për ne ka qenë edhe mbetet e shenjtë. Një ngjashmëri e jashtëzakonshme, jo vetëm fizike, por edhe shpirtërore. Ishte e dashur, e bukur, me ato mollzat e ngritura me buzëqeshjen e ëmbël. Për të gjithë ne ishte heroina jonë. Ishte supi që mbështeteshim, që kërkonim dashuri, ledhatim, përgdhelje. Ishte dëgjuesja më e mirë dhe më e sinqert me këshillat e saj më të vyera. Ishte pasqyra jonë, ku ne shihshim çdo ditë dhe përpiqeshim që të zbukuronim jetën tonë. Sa do doja që mami të ishte sot përkra nesh dhe të mbështeste me këshillat e saj të pazëvendësueshme. Është veçantë të ndihej pranë në shumë forma vllai im i shtrenjtë. Dëshiroj vetëm bekime edhe suksese në jetën tënde. Unë kam qenë, jam dhe do të jem gjithmonë mbështetja jote. Të dua shumë. Albana. Jemi me fatë që kemi një motër si Albana. Kaj që mund të thëmë,
në të gjitha etapat e jetës, pavarësisht se kur ishim fëmijë, isha unë ai që kisha, si thua, peshën më të madhe të ecurisë, tonë si fëmijë dhe adoleshentë dhe në basë, por në basi motra ime kryoj familjen e saj, ajo ka qenë gjithmonë një mbështetje e sinqert, një mbështetje e vërtet, me dashuri pa kushte për mua dhe për vllajën tim Endrin. Falenderoj shumë. E the që në fillim që do në emocionoje dhe arritë e qëllimin. Më ka ndodhë dhe njerë mua kështu. Asnjëherë në për intervistë. Po besoj letra ishte emocioni. Jo, ka shumë, jo, asnjëherë, jo. Është edhe e parë. Është ose edhe u sinja tani. Ja më i prekshëm, më i ndjeshëm do shtë. Vim pak tek periudha e emigracionit. Ju largoheni nga Shqipëria. Si ishte ajo periudhë? Emigracioni. Momenti parë ishte edhe i çuditshëm, edhe i vështirë. Ne ndoshta së nga njëherë duhet edhe një fije fat. Endrin e këshim përcjell 6 muaj më parë. Dhe Endri kështë 6 muaj, le themi 5 muaj, sepse një muaj mbajtën ato kushërirët e mamas në pëllëm të dorës, si turist. Nërsa 5 muaj pasaj ne ju lutëm atyre që Endri të fillon të një punë, sepse imagino ishte në Thanjishi, kupton? Dhe Endri punoj 5 muaj, punoj punë të ndryshme, punë krau, që ati dirte për të jetuar. Në momentin që shkova unë, edhe unë pata rreth se mund të kem punuar, po ti mbledhësh gjitha ditët e mia mund të bën 2 javë. Ta zem që kam bërë punë ndryshme. Mund t'ju bëj edhe për të qeshur këtu, po nëse ju keni kohë. Fjala vjen kam mbledhur domate një 2 herë për shemb, sepse atë mbaj mend si punë fizike më të vështirë që kam bërë unë në jetën time si burr. Edhe atë punë nuk e bënin burrat në Greqi, e bënin gratë. Edhe një moment caktuar bëshe fejesa e njerëz nga këtyre kushërirave tona dhe në këtë fejes tani një vjen ai kumbarja këtyre dhe i thot ha i thot Andre i thot greqisht unë s'përja vesh as fjalë sa kisha shkuar ku i kini ato qemane i thot këtë na ke thënë që vllai ka mbaruar universitetin e ti këntare kështu ku i kini qenë sot është dita i thot ashtu i go i thot ja ktheu ati bërë një ja ktheu kështu me të tallur domethënë siç e ka Endri nga njëherë ku i shkrep e thashu çata këtu thashu. Tha, që këshu dhe, po ti qaj e the? Pa i gonë, tha mo, se për ata, tha një fjalë fyëse, se nuk duhet të them tani, do këtë nojmë neve, tha, këshu. Jo, i thash, thashi në moment do marim instrumentat, i thash. Thua e ti të na qoj të shpia, se Endri kështë blej një kitarë akustike, një pazar rus, pra rogën e parë që kishte marrë duke punuar, blej kitarë. Dhe u kësha violinën me vete. Po qëfar kënduat? Ne aty u përmbys gjithë, gjithë festa u orientua nga ne, e kupton. Dhe ky ishte momenti, pika e lidhjes, tani, Endri kisha një mjeshtër që punon dhe me laqe tulla. Pra ishte qirak, si të thuash. Nuk po zgjatën, po ky ishte detaj i fatit. Ky vjen të nesëm në orën 7 pa qerek, ndërkohë që ne fjetëm në orën 6, përshem nga quan këta të shpia ku flinim. Edhe vjen bje burjet, bo tha, sa ushtri, Endri, mirë për do shkonde në punë. Dhe ky person, me lot në sy, i thot Endrit, më fali, thot. Për çfarë e thot? Që nuk të kam besuar që jeni artist. Ikni që këtu, tha, këtu është provincë, këtu është fshatë, këtu është këshu. Shkoni në Athinë, tha, në Selanik, tha, ju lutem, me lot në sy kë njeri ju. Dhe kë njeri nuk punon të dot me ne atë ditë, dhe nuk e zuri punër me dorë. Nga këj moment pasaj vazhdojnë lidhja, ku ne me një herë, aty u bë lidhja, nuk duhet zgjatëm shumë. Ajo fija e fatit duhet shpjeguar dhe më shkurë se ka që nuk mund t'a thosha. Vim të këtë momenti, besoj, një momenti bukur i jetës tuaj. Njoja me bashkëshorden. E qënë dashurime shikim të parë, apo jo?
Po, shtu e keni përshkruar? Po, për mua. Rrugtimi jonë ka qenë i denjë. Kemi pasur dhe shumë sakrifica për hatër të profesionit tim. Pra, Marina ka sakrifikuar shumë nga jeta e saj, nga profesionit saj, sepse Marina ishte një student e shkëlqyer, ishte ekselente. Vendimi im ishte absolut për të larguar nga Shqipëria në atë kohë, dhe ashtu ndodhi. I ka unë i pari. Pastaj erdhi ajo. Ajo vendosi që do vinte pas me dhe i lam të gjitha këtu. Ishin çfarë ishin të mira të këqija, po filluam një jetë tjetër me guxim, me kurajo. Dhe një jetë, një familje. Me suksesën. Një jetë, një familje ku erdhën dhe dy vajza, por për fat keq në 2015 Marina ndahet nga jeta. Është vërtet. Një vit më pas ju shpreheni në një status tuaj. Koha kalon, jeta e njeriu është mbushur me shumë ngjarje, por ato që mbahen mend dhe kujtohen për jetë janë shumë pak. U bë një vit nga humbja, mungesa e njeriu që më dedikoi gjithçka në këtë jetë, dashurinë, lumturinë, shoqërinë, respektin, edhe dy vajza si drita. Marina Gjavara Prifti, gruaja ime. Ne të gjallët nuk kemi se çfarë të bëjmë veç se të kujtojmë dhe të lajmërojmë njerëzit për këtë përvjetor të parë pa ty shpirt. Sa e vështirë ka qenë. Pa Marinën dhe me vajzat, vetëm ti si baba. Patjetër që ishte kjo nuk shprehet me fjalë, do të thënë. Çdo njeri një humbje të tillë nuk mund ta shprehë me fjalë vështirësinë e të tilla humbjeve. Dhe këto janë, thuash, fjallën tjetër që mos i ndodhë as kujtë. Mirë po, gjërat nuk janë disa gjëra madhore që nuk janë dorën e njeriut. Kështu që, pa tjetër, unë kam vuajtur shumë vite më basë. Jam përpjekur të që energjitë e mija do destinacioni im themelor mbas humbjes të Marinës të ishin vajzat. Edhe kështu e kam kaluar. Të kanë ngushëlluar dashuria e tyre, prania e tyre. Patjetër. Shikoj, që t'jem 100% i vërtet, dhe më thënë. Edhe muzika të mbanë gjallë. Edhe këtë profesion që kemi në jash, i magjishëm. Unë jam i bindur që ata që janë vërtet muzikantë profesionist dhe që e duan muzike me shpirt më kuptojnë shumë mirë, më mirë nga gjithë të tjerët. Arti të jep forcë, të mbanë gjallë në çdo situatë. Pra është një vlerë e shtuar në personalitetin e një artisti. Por ka dhe një gjë tjetër që të ka dhënë një jetë të re, nëse mund të them kështu, të të bërit gjysh. Ja të është të them sërish pra çfarë ke shkruar disa vite më vonë. Shnaqën ka kjo djesia e të bërit gjysh. Më kishin treguar, por kjo është e para herë që po e provoj. Një mrekulli. Dikush më thot nono. Një status i bukur për mua. Welcome bukuroshi gjyshit Zajan. Mirë se erdhe, edhe i bekuar të jesh. Jam shumë i lumtur. Vërtet, çfarë kam shkruar, e kam dje. Dhe për ditë më shumë bëhet më shumë se sa aq. Dhe më kam marrë malli ta shikoj këto ditë, sepse duke qenë që isha pak në gjendje gripale dhe kam qenë kujdesur që mos i afrohem nipit as vajzës. Po besoj se kjo lloj ndjesie e një gjyshi të ri është e njëjtë për çdo njeri, për çdo shqiptar që bëhet gjysh me fëmijët e vet, me djalin apo me vajzën.
Kështu që unë nuk kam se çfarë t'ju shpjegoj shqiptarëve të tjerë, përveç se të vërtetës që kam thënë për atë që kam ndier unë, për respekt për gjithë gjyshrit dhe gjyshet, të gjithë shqiptarëve të më shumë. Shpesh ndodh që me statuset e tua njofton momentet rëndësishme të jetës. Është dhe një i fundit që... Kam kohë pa shkruar. E di pse s'kam shkruar. Se më kam blokuar me Facebook, nuk bëj dot as kështu reklama, se unë që këtë them nga njerë, edhe kundër qeverisë, kundër gjërave kështu dhe... Do t'i më kam blokuar fare të shisë. Kjo është një nga fotot e fundit që ke postuar, për ditë lindje. E... Edhe këtë do t'a dish. Qa kam thënë, kam thënë, tari s'kam që a themë. Le të qëndrojmë... Tek... Tek e vërteta atyre fjalëve që unë kam shkruar pikërisht në këtë foto. Shiko, besoj të gjithë jemi të lumtur që ti ke gjetur një dashuri të re, edhe ndihesh mirë. Ndihesh i lumtur, apo jo? Aha. Jemi të lumtur! Është një moment i bukur, besoj. Mund të të pyesim vajzat si e pritën? Të pyesësh vajzat për... Jo, të të pyesim ty vajzat si e pritën këtë moment. A më mirë mos flasim për... Tani më shumë për... Shiko se foton e ke nxjerr ti, ke bërë ti publike, se nuk duke sikur të nxorëm ndonjë sekret. Dakor, pra, thash që ato që kam shkruar atje, janë ashtu si që kam shkruar. Nuk është kollaj, të thua është dhe vajzave një lidhje të re. Por... Për fatin tim të mirë, vajzat më kjo ndodhi mbas shumë vitesh, se mos, dhe më thënë, unë e pata shumë vështirë 5 vjetë, 6 vjetë, nuk pata asë një loj ndjenja, asë një loj lidhje serioze. Kështu që jam e fatë që edhe vajzat e mija më mirë kuptuan. Ke thënë që se ke kërkuar, se keni kërkuar njëri tjetrin, po erdi kretë rastësisht nga një telefonat pune. Është e vërtet, po. Ishte dashuri kështu, jo me shikim, po me dëgjim të parë? Ashtu lindë, po, në përmjet një telefonatë, në përmjet zërit të saj dhe mënyrës komunikimit. Pra, nuk është se asë unë nuk kërkova gjë, asë ajo nuk kërkoj gjë, nuk është në një fanse imja që të vinë për koncertet e mija, s'ka lidhje fare, nuk e... Me gjitha të... Ne... Vazhdojmë të jemi në distancë. Pra, nuk ndodhet në Shqipëri? Jo. E bën më të vështirë këtë lidhje e raport, apo ti shkon shpesh atje? Po, natyrisht që lidhje në distancë kanë vështirësit e veta, kjo nuk diskutohet. Tani, për më shumë, letë shpresojmë në emisionin tjetër. Një? E fundit për këtë pjesë. Thonë që në këtë moshë, njeriu përjeton dashurit fort, ndjenjat forta. Shë vërtet? Se ka pjekurin, eksperiencën e jetës. Nëse do të tregoj unë, për shumë nga përvojat, pa tjetër shë vërtet. I pytëm vajzat e tua, se çfarë mund të të surprizonin sot? I thanë që i kemi bërë të gjitha për babin. Kemi bërë që të gjitha. Po duhet kishte një gjë për të të surprizuar. Besoj se do kënë gjetëm në një gjë. Qëfar me ndonë se është? Po, për surpriza, sidomos e madhja është shumë e aftë. Mos, ma do në vinë edhe këtu tani. Po të ledzoj disa fjalë që të ka dedikuar. E vogla. E vogla. E vogla babit.
Fjalët e bukura të gjitha janë thënë. Vargje poetesh që janë thurur këngë, në qindra gjuhë të botës anë mban, kush nuk këndoj për nënën e për baban. E babi dhe shumë, Joana. Joana tha, nuk kemi lënë asnjë surpriz pa i bërë babit, dhe çfarë bëri? Mori pandilaçon, genti myftaraj, dhe i tha, dua një këngë për babin, brënda 24 orve. Çfarë? E pa mundur. Jo, kjo është e pa mundur. Nuk e besoj kjo. Ta dëgjojmë? Nuk. Ta dëgjojmë? Ta dëgjojmë, më duket e pa besueshme. Fjalët e bukura të gjitha janë thënë, vargje poetesh që janë thurur këngën, në qindra gjuhë të botës anë mban, kush nuk këndoj për nënën e baban. Por unë kam fjalët e mia, e thellë në shpirt për ty i ruaj, veç ne të dy. Bluzën e bardhë unë zgjodha profesion, ka një arsye vall a e di, të gjitha dhimbjet ty të ti largoj, e të jetosh ti gjatë pa pushim. Ti je ai që pashen më Luana, mirë se erdhe. Mirë se erdhe gjeta. Ju thash që bën çuditë vajzat e mi. Shiko, doni të uleni? Sa i përket surprizave, janë të jashtëzakonshme. Të jashtëzakonshme. Kur s'mund të imagjinoja këtë. Jo që mund vinin këtu, edhe mund të imagjinoja, po që të kishin bërë një këngë. Që do bëhet hit. Që do bëhet hit. Jam e sigurt. Shiko, tani duhet falenderoj dhe miqtë e mi shumë të ngushtë, poetin e madh Pandi Laço, edhe kompozitorin Gjon Mishkaraj, sepse unë e di që ata janë përgjigjur në mënyrë të menjëhershme ftesës. Shiko, për babën ka, mund të them, fjalë pa fond, po sidomos 8 vitet e fundit që nga humbja e mamet, babi për ne është bërë nën, është bërë baba, është bërë motër, është bërë vla, ka qenë atje në çdo moment tonën, për të na mbështetur në çdo gjë që ne kemi dashur të bëjmë. Edhe është baba i mi mirë që mund të kishim kërkuar. Unë jam babi. Unë jam babi. Babi do të thotë 7 vjet. Më
Së pari njërë u emocionova shumë kur e dëgjova për herë të parë, u emocionova prapë kur e dëgjova sërish. Është vërtet që ke zgjedhur të bësh mjeke për babin? Po, për babin, për familjen, për veten time, për gjithë njerëzit, ishte një shkak dhe ajo që na ndodhi në familje që më bëri të ndjesha shumë e pafuqishme kundrejt jetës. Dhe mendoj që zgjodha një profesion që të paktën më jep çerekun e fuqisë mbi jetën. Të pyeta nëse do na këndosh në fund të kësaj interviste, më the, ta shohim si do ndihem, si thua, se jemi në fund. Po, si ndihesh? Nuk besoj se është lloj intervistës që unë tani të këndoj, sepse intervista ka qenë me kaq thellësi, me kaq ndjenjë, me kaq emocion. Por me qësë merë dhe vajza këtu, edhe nuk e ka fustani me pika, por e ka me këto dantel, ka të këshu që i ka si pika, le të themi, sa herë ajo e vesh fustanin, me pika, pika, ngrimi. Më ndalet për një qasë tiktaku, nga etja dhe nga frika, në kratë sa që ndronë hareja, edhe muzika. Vazhdo, vazhdo në kundet, si lule margarita. Duar të rokitje! Stefi Prifi dhe vajzat e Joana, falinderit shumë për emocionet. Falinderit Joana për këtë këngë shumë të bukur dhe për surprizën që i bërë babit. Them që do të keni kujtim të bukur. Ishte emisioni që më ka ngarkuar më shumë se çdo emision tjetër në gjithë karierën time. Përgjigjësi e madhe, po shpresoj që të keni dhënë emocione të bukur. Shumë falinderit. Falinderit Stefi Prifi për cilin e një super duar trokitje. Falinderit shumë. Dita, një nga ditët më të lumtura për mua ka qenë dita që asaj u krijua mundësia të ikte nga Shqipëria për të shkolluar në Kanada. Ka qenë një nga ditët më të lumtura. Por nuk e dija që nuk do të takoja për 5 vite rreshtë.